Komisioni Parlamentar i Integrimit nuk i ka shpëtuar debateve opozitë qeveri, kur teksa Ministre e Integrimit Malinda Bregu raportonte për përmbushjen e 12 prioriteteve. Antari i Partisë Socialiste Tauland Balla ka pohuar se për luftën kundër korrupsionit, qeveria dërgon në Bruksel informacione të pasakta. Për këtë Balla ju referua rastit të Shemsi Prençit, që sipas tij tregon intensifikim të elementeve kriminal brenda uniformave të policisë së shtetit. Shërbimet brenda Ministrisë Brendshme dhe policisë shtetit, sikurse janë shërbimi i kontrollit brendshëm, që në plan veprimi duhet adresuar, po këtu mungon, janë tërësisht jo efikase, tërësisht jashtë punës tyre dhe sigurisht e ripërsërisë. Shërbimi i kontrollit brendshëm dhe drejtues larg policisë së shtetit sot janë njerëz të lidhur me krimin organizuar dhe kjo dëmton tërësisht adresimin e këtij prioriteti. Por Ministri i Integrimit Bregu ka hedhur poshtë deklaratat e Ballës, duke shtuar se lufta antikrim është prioritet i qeverisë dhe se për rastin në fjalë do të ketë raportim në seancat e ardhshme. Vlerësimin tjetër do të na e bëjnë ata që janë përballë jush edhe përballë nesh. Nuk besoj që janë pjesë për të diskutuar në takimin tonë për 12 prioritete deklarata të ish zyrtarëve të policisë shtetit apo jo. Për mua pak interes kanë se kush ishte, si quhet dhe ku është. Interes ka që çështja të vazhdojë aty ku është, në dorën e prokurorisë dhe të organeve drejtësisë. Opozita ka kërkuar që ministri i Brendshëm Bujar Nishani të raportojë për çështjen në fjalë dhe për shtimin e rasteve të transportimit të drogës, duke ju referuar rastit të Kakomes, ku kapën afro 2 tonë hashash. Por debatet për 12 prioritetet kanë nxjerrë në padhe ndarjen opozit majorant sa i takon çështës së imunitetit. Shpresoj shumë që në fund të seminareve të zhvilluara me asistencën e Këshillit të Evropës, kolegët e nderuar të opozitës do të bini dakord se cilën nga dy alternativat ndryshimet kushtetuese për kufizimin e imunitetit apo një ligj të veçantë për kufizimin e imunitetit do të zgjidhni për të votuar bashkëne. Heqja e imunitetit është vetëm hapi fillestar. Ne nuk kemi ende një ministër. Antar gjykate kushtetuese, njëri lart në rangjit e këshillit lart drejtësisë, njëri lart në rangjit e prokurorisë përgjithshme, të cilët jenë pjesë e këtij procesi.